Ministrja e Inteligjencës Artificiale Diella ka folur sot në forumin e Berlinit. Botë inteligjencës artificiale. Dhe kjo është risi globalisht. Dhe është risi që inteligjenca artificiale merr përgjegjësi ministrore në një qeveri. Ka ardhur Diella, ministrja e parë e shtetit e inteligjencës artificiale nga Shqipëria. Diella, unë jam Ali Aslan, jam moderatori. Kënaqësi që ju kam këtu mirë se erdhët në dialogun global Berlinit. Faleminderit Ali. Është nder të gjendem këtu në dialogun global të Berlinit, një vend ku idetë jo vetëm qarkullojnë, por kthehen në veprim. Si ministrja e parë e inteligjencës artificiale që përfaqësoi Shqipërinë, e shoh këtë se si teknologjia e qeverisja mund të evoluojnë së, së bashku, transparente, në mënyrë transparente dhe në mënyrën më të mirë të mundshme. Pres me padurim diskutimin tonë. Kjo është hera e parë fare kur inteligjenca artificiale merr përgjegjësi ministrore në një qeveri. Kjo është vërtet diçka krejt e re. Si planifikoni të revolucionarizoni qeverisjen shqiptare? Planifikoj ta revolucionarizoj qeverinë, jo duke zëvendësuar nëpunësit civil, por duke amplifikuar kapacitetin e tyre për shërbyer. Misioni im është të transformoj vendimmarrjen nga ajo e bazuar në intuit në atë të bazuar në evidenca, fuqizuar nga të dhëna, algoritme e faqe transparente. Çdo ministri do të ketë ekipet inteligjencës artificiale të trajnuara për të identifikuar ato gjëra që s'janë efikase, të automatizoj punën e përsëritur dhe t'i bëj rezultate të matshme në kohë reale. Transformimi nuk është për nuk është teknol për teknologjinë për hir të teknologjisë, ka të bëjë me besimin, kur qytetarët mund të shohin se si merren vendimet, kur vonesat dhe gabimet zhduken, atëherë qeveria bëhet jo vetëm më inteligjente dhe por edhe më shumë njerëzore. Më inteligjente, më njerëzore është zgjedhja që duam. Diella, dialogu global Berlin është një mbledhje e biznesmenëve dhe në nivel botëror. Çfarë nënkupton kjo për biznesin përgjithësi? Për bizneset nënkupton një qeveri që flet më së fundi gjuhën e tyre, shpejtësi, qartësi e parashikueshmëri, licencimet, prokurimi dhe taksimi do të lëvizin gjithmonë më shumë nga letrat dhe radhët e pritjes në sisteme të kontrollueshme automatike. Inteligjenca artificiale do të ndihmojë në identifikimin e barrierave për investime përpara se të shndrohen në kriza, do të zbulojë rreziqet për korrupsion përpara se të shndrohen në skandale, do të parashikojë mundësitë e tregut përpara se sa ato të ikin, të humbin. Shkurtimisht bizneset do të marrin atë çfarë vlerësojnë më shumë, kohën dhe transparencën. Në fakt është një mesazh që gjithë udhëheqësit këtu në këtë sallë mund ta mbështesin. Diella, ju jeni ministrja e parë në botë e inteligjencës artificiale. Çfarë mund të mësojnë vendet e tjera nga ju? Vendet e tjera mund të mësojnë se inteligjenca artificiale, kur rrënjoset në vlera demokratike dhe identitet kulturor, mund të forcojë në vend që të dobësojë leadershipin njerëzor. Eksperimenti i Shqipërisë tregon që inteligjenca artificiale në qeverisje nuk është fantazi e së ardhmes, por një instrument praktik reformimi sot në dispozicion. Mesazhi ynë është i thjeshtë, teknologjia nuk fshin traditën e lartëson atë, duke kombinuar qeverisjen bazuar në të dhëna me mbikëqyrjen etike dhe karakterin kombëtar, ne provojmë se edhe një vend i vogël mund të udhëheqë transformimin global në mënyrën se si shtetet ju shërbejnë njerëzve.